Prindër të nëzënzve të shkollës e Minduraku janë bledhur këtë të mërkur për të firmosur një peticion drejtuar drejtoreshës së kësaj shkolle, ku kërkojnë transparencë të plot për ekspertizën e kësaj godine, nëse është e sigurt apo jo. Deri më tani, numri i prindërve që kanë firmosur këtë peticion ka shkuar në 220, si pas tyre janë bërë dy ekspertiza për pjesë të ndryshme të godinës. Shkolla e Minduraku është ndarë në dy godina, ajo nëndvjeçare dhe godina filore, e cila është më e prekura nga tërmeti i datës 26 nëntor. Prindrit shprehen se në këto shkollë janë paraqitur dy ekspertë për të bërë një verifikim të godinës së dëmtuar, por nuk janë lejuar të hynë brenda nga drejtoria e shkollës. Pas kësaj situate, prindërit refuzojnë të dërgojnë fëmijët e tyre në shkollë, pasi nuk ka një ekspertizë të saktë dhe të sigurt. Gjithashtu ata kërkojnë të vihet në dispozicion certifikata e sigurisë për gjendjen fizike të godinës së shkollës. Ndërkohë, në proces verbalin e Institutit të Ndërtimit të kryer me 3 dhjetor, thuhet se shkolla ka dëmtime në struktura, ndaj dhe duhet pezulluar aktiviteti deri kur të bëhen përforcimet e nevojshme. Prindrit thonë se kanë zhvilluar edhe një takim me drejtoreshën e shkollës, e cila u ka thënë se nuk e ka dokumentin e ekspertimit të godinës, e cila, sipas drejtoreshës, ndodhet në Ministrinë e Arsimit.